Pas ekzekutimit të Edmond Koçit, njohur me nofkën Mond Çekiçi, kupola e policisë po bën sikur nuk ka ndodhur asgjë, ndërsa prokuroria e SPAK bën sikur nuk I din lidhjet e tij ekonomike e politike me shefat e politikës. Ndërsa mediat pranë pushtetit që marrin leje ndërtimi kullash, PPP resortesh e miliona euro tendera nga fondet publike, nuk po e thon troç se viktima ka lidhje biznesi me bosët e këtyre mediave, të mpleksur në rrjetin e zi digitale televiziv në Shqipëri. Sipas dokumentit që po publikon Pamfleti, rezulton se Mond Çekiçi, përveç bizneseve në portin Durrës e me lejet ndërtimore në bashkinë Durrës e rrjet dyqane ushqimore, ka dhe biznes mediatik me rrjet televiziv kabllor, me impjant në qendër të Tiranës dhe rrjet shpërndarje në krejt territorin e Shqipërisë. Maskuar me emrin e bashkëshortes Vjosa Kalemi, I ekzekutuari Mond Çekiçi rezulton ortak në shoqërinë mediatike digitale TIBO SHPK, ku ka 20% aksione. Në këtë shoqëri mediatike administrator dhe ortak me 42% është Adnan Mahmuti, I cili është edhe drejtor komercial I Tring Digital, ndërsa 32% aksione I ka Marina Rama, drejtuese e disa bizneseve ku bluhen miliona pas një kontroll produktesh. Kryeministri Rama mund të bëjë sikur nuk ka dieni për këto biznese të të fortit të Durrësit, Miki I Vangjush Dakos, por 3 muaj më parë shoqëria TIBO SHPK është licencuar përsëri me afat nga 19/12/2020 deri 19/12/2025 për shërbime tregtim produktesh mediatike e paketa elektronike të çdo lloji, me të cilat furnizohet nga ortaku Tring, I cili është brenda tepsisë Rilindja. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.